Përshëndetje të nderuar televizionistë, sërish së bashku në këtë edicion informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Bregdeti shqiptar që fillon që nga Karaburuni deri në Ksamil, sipas një statistike, ka qenë më i vizitueshmi gjatë këtij sezoni veror nga turistët e huaj dhe vendas. Jemi në përfundim të sezonit turistik veror të vitit dhe ka një statistik të vendeve më të vizituara nga turistët e huaj dhe vendas për këtë verë. Me vizituara mbetet Riviera Shqiptare ose Bregdeti apo Bregu, që është një zonë bregdetare që fillon në qarkun e Vlorës përgjatë detit jon, në malsin e Akrokereauneve në jug të Shqipërisë. Nuk duhet ngatruar me Bregdetin Shqiptar në tërësi që përfshin Rivierën si dhe plazhet e sheshta ranore të Shqipërisë qendrore dhe veriore. Tradicionalisht ky rajon fillon me Karaburunin, parkun kombëtar të Llogaras, vazhdon poshtë me fshatra të Dërmi, Himar, Qeparo, Borsh, Piqeras, Lukovën e Sarandë dhe përfundon në Ksamil. Kjo është via bregdetare më interesante dhe më e rrahura nga turistët sidomos këtë verë. Akomodimi më së shumti bëhet në shtëpi Bujtina ose edhe në komplekset me shtëpiza, druri dhe hoteleri të mirëfillta. Ka disa zona, kampingu, plazhe dhe resorte, ndërsa pjesa tjetër e bregdetit është pothuajse e paprekur. Disa nga pronarët e këtyre objekteve organizojnë ture turistike përgjatë bregdetit dhe zonave përreth si pjesë e paketës së akomodimit. Kjo përfshin vizitë në vendet me rëndësi historike e kulturore, lundrim, hedhje me parashut, shëtitje me këmbë lundrim me kajak si dhe zhytje në ujore. Ja disa nga atrakcionet historike dhe natyrore më të vizitueshme. Kalaja e Butrindit, Kalaja e Borshit, Kalaja e Kaninës, Kalaja e Lëkursit, Kalaja e Porto Palermos ose e Vasiliqis, si që thuet. Kështjela e Gjon Boçarit, Malsia e Akro Kerauneve, Ishujt e Ksamilit, Kanoni i Gjipes, Gjiri Kakomes, Parku Komtar i Llogaras. Këtë verë në Brigjit e Sarandës hodhën spiranca dhe tyre shumë jahte, dhe veliera që sollën vizitor kryesisht nga Suedia, Gjermania, Polonia dhe Italia. Një problem për të korrigjuar në sezonin e ardhshëm veror mbetet infrastruktura dhe shërbimi i pakualifikuar në standardet e një turizmi konkurues. Vera është në përfundim dhe korrigjimet e dobësive të hasura në këtë vit turistik duhet të fillojnë që tani dhe jo të lihen disa ditë para se të fillojë sezoni i ardhshëm turistik. Të gjitha ta persona dhe subjekte që do të refuzojnë të paguajnë gjobën në lidhje me shkeljen e ligjit antiduhan, nuk do të shërbehet në institucionet shtetërore. Ne sot në studio kemi intervistuar shefin e higjienës në qytetin e Sarandës, doktor Jorgo Mërtiri, në lidhje me masat që janë marrë në zbatimin e ligjit. Të plot intervistën do të ndiqni mbas edicionit lajmeve. Të gjithë ata qytetarë apo subjekte që do të refuzojnë të paguajnë gjobat e marra për shkelje ndaj ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit, nuk do të marrin asnjë shërbim nëpër institucionet shtetërore. Gjithçka konfirmohet nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor. Në rast se personat apo subjektet e penalizuara nuk pranojnë të paguajnë gjobat e vendosur nga inspektorët përkatës, përveç penalizimeve që do të kenë në marrjen e shërbimeve nëpër institucionet shtetërore, do të duhet të përballen edhe me përmbarrësit. Personat e penalizuar nuk do të mund të kryejnë asnjë veprim në shtet, siç mund të jetë për shembull marrja e një certifikate në gjendje civile. Në momentin që ai paraqitet, punonjësi i shtetit e njofton lidhur me detyrimin që ka për gjobën. Në rast se pagesa refuzohet sërish, atëherë do të hyjnë përmbarrësit me qëllim ekzekutimin e gjobës. Po ashtu, ligji i ri përcakton se pronari ose administratori mjediseve ku ndalohet duhani është personi përgjegjës për vendosin në një vend të dukshëm të listës së trupave inspektuese për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit, të shenjave të dukshme si për shembull logon që tregon se pirja e duhanit në këto mjedise është ndaluar, si dhe të heqet të mos lejoj vendosjen e tavllave të duhanit në këto mjedise. Saranda Televizion ka intervistuar sot në studio shefin e higjienës në qytetin e Sarandës, doktor Jorgo Mërtiri, i cili foli për masat që ka marrë kjo institucion në zbatim të ligjit në qytetin e Sarandës. Por tani që veria i bëri disa ndryshime në disa nene të ligjit, me qëllim që të jetë sa më i zbatushëm dhe sa më i pranushëm. Ditë të fundit nga ka ardhur urdhër në sektorit të shëndetësisë, nga ministri i shëndetësisë, Zoti Beqja, ku thot me vendimin e këshillit të ministrave urdhëroi të gjitha institucionet shëndetësore në varësi të ministrisë së shëndetësisë të marrin masa
dhe të hartojnë programin e punës për zbatimin e ligjit 96-36 datë 6-11-2006 për mbrojtjen e shëndetit nga produktet dhe duanit. Inspektoriati ndërtimor urbanistik do të shkrihet dhe brenda 30 ditëve komision do t'i kalojë Ministrisë së Punëve të Brendshme, ka deklaruar kryeministri Rama. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar dje shkrirjen e INUK pas dështimit për të vënë fren ndërtimeve pa leje. Inspektoriati ndërtimor urbanistik do të shkrihet brenda 30 ditëve dhe do të kalojë në varësi të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Këtë deklaratë kryeministri Rama e bëri gjatë takimit me drejtuesit e policisë në lidhje me luftën ndaj krimit të mjedisit dhe mbrojtjen e territorit. Sipas Ramës, pavarësisht se deri më tani arrin në 1000 numri objekteve të kundraligjshme që janë goditur nga INUK, numri që siç theksoi ai nuk është dhe aq domethënës në raport me krimin mjedisor. Do të kalohet nga një inspektoriat që nuk na përgjigjet në atë që ne presim në luftën ndaj krimit mjedisor në një inspektoriat për mbrojtjen e territorit të vendit ton, në funksion të punës së policisë së shtetit, në funksion të arrestimit të çdo krimineli që cënon edhe 1 metër katror pronë të përbashkët pa autorizim të shtetit, deklaroi kryeministri Rama. Kryeministri Rama u shpreh i bindur se policia do të rregojë të njëjtin intensitet në luftën ndaj krimit mjedisor si ajo ndaj kanabisit, ndërsa inkurajoi policinë së shtetit të nisë aksionin që sot. Sipas Ramës, shqiptarët janë në kthyer në armi të vetvetes sa i përket shkatrimit mjedisit, duke nënvizuar se përgjegjësit nuk do të shpëtojnë dot përgjegjësisë penale. Jam i sigurt se policia do të veprojë me vendosmëri siç u fut në Lazarat, siç po vepron Dukagjin. U bën 23 vjet që gëlon nga të gjitha anët e format veprimtaria pa leje dhe krimi ndaj mjedisit. Kemi shkatruar si asnjëherë tjetër pyet bregdetin tokën tonë bujqësore. Jemi bërë pjesë një shpartallimi që asnjë pushtues dhe asnjë vend armik nuk do t'ia bënte një vend tjetër. Jemi bërë armik të vetvetes për të përfituar diçka për vete në tokën tonë të përbashkët. Ka një tjetër protokoll pune. Përgjegjësia penale do të jetë e pashmangshme, bazuar me këtë protokoll, inkurajoi drejtorin e policisë të fillojnë që sot luftën ndaj krimit mjedisor, u shpreh kryeministri. Në pikën kufitare të Kakavis, policia ka sekuestruar rreth 5 kg lëndë narkotike të tipit marijuanë, të gjetur në mbrapakolpin e një mjeti të drejtuar nga një 37 vjeçar, i cili është arrestuar për veprën penale trafikim ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Policia kufitare në pikën e Kakavijës në Gjirokastër ka sekuestruar sot 5 kg marijuanë. Burimet nga policia bëjnë me dije se gjatë kontrollit në vijën e dytë të automjetit tip Ford me targa AA207JT që drejtohej nga 37 vjeçari Florion Koci, Gjirokastër, kanë konstatuar në brendësi të mbrapakolpit disa pako me lëndë narkotike. Në vendngjarje kanë mbritur specialistë të sektorit të kundër narkotikëve në drejtorinë e policisë së qarkut Gjirokastër dhe grupi hetimor. Nga kontrolli i imtësishëm i automjetit në brendësi të mbrapakolpit u gjetën 10 pako me pesh 500 gram, secila gjithsej 5 kg marijuan. Drejtuesi i automjetit është shoqëruar në drejtorinë e policisë së qarkut Gjirokastër për veprime më të specializuara që u kryen nga specialistë të sektorit kundër narkotikëve. Materialet në ngarkim të shtetasit të sipër përmendur, të arrestuar do t'i kalojnë në prokurorisë së krimeve të rënda për veprën penale trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Strukturat e komisariatit të policisë së Sarandës kanë arrestuar një 53 vjeçar nga Patosi për transport të shtetasve dyshuar për kalim të paligjshëm të kufirit. Nga strukturat e komisariatit të policisë së Sarandës është bërë arrestimi në flagrancë në ngarkim të shtetasit me tan zaim Lakmaj, vjeç 53, banues në fshatin Patos, komuna Portës Fier. Arrestimi i këtij shtetasi u krye pasi shkapur nga shërbimet e policisë duke drejtuar mjetin tip Ford me targa AA714CV duke transportuar tre shtetas, të cilët dyshohen se do të ndikmonte për të kaluar kufirin për në shtetin grek në mënyrë të paligjshme. Arrestimi i këtij shtetasi u krye për veprën penale dhënie ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit, parashikuar nga ndonjë 298 fraksion 1 i Kodit Penal. Në videolajmin e sotshëm do të ndiqni se si edhe elefantët reagojnë këndshëm kur dëgjojnë muzikë. Në videolajmin e sotëm dy elefant kërcejnë sipas ritmit një melodije me violin. Eleanor Bartsch ishte duke performuar me orkestrën e saj kur vuri re dy elefant jashtë tentës, të cilët dukej se po argëtoheshin me muzikën e saj. Ajo vendosi të shkojë më afër dhe filloi të luante për ta. Elefantët Kelly dhe Viola filluan të lëviznin sipas ritmit që ajo luante. Le ta ndjekim. Thank you.
Të nderuar teleshikues, me këtë videolajm ne përfundojmë edicionin e lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen, miropafshim në edicionin e radhës. Ka dalë shpejt, por tani qeveria i bëri disa ndryshime në disa nene të ligjit, me qëllim që të jetë sa më i zbatushëm dhe sa më i pranushëm. Ditë të fundit na ka ardhur urdhër neve sektorit të shëndetësisë, nga ministri i shëndetësisë, zoti Beqja, ku thotë me vendimin e Këshillit të Ministrave urdhëroi të gjitha institucionet shëndetësore në varësi të Ministrisë së Shëndetësisë të marrin masa dhe të hartojnë programin e punës për zbatimin e ligjit 96/36 datë 6/11/2006 për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duanit i ndryshuar, i cili hyn në fuqi në datën 23/8/2014. Pra ditën e shtunë ky ligj hyri në fuqi. Edhe neve, si institucion i shëndetit publik, morëm masa tona, hartuam planin e punës dhe kemi dalë në aktivitet të plot. Punojësit, inspektorët e sektorit tonë, kontrollojën dhe ose më mirë sensibilizojën institucionet, subjektet, private dhe jo private, porositin i mësojën se çfarë dhe si duhet ta vënë zbatim sa më mirë këtë ligj. Dhe konkretisht ne u kërkojmë, nëpërmjet inspektorëve, u kërkojmë të afishojmë logon për ndalimin e pirjes së duanit. Dhe ndërkohë të afishojmë ato inspektoriate, ato institucione të cilat kanë të drejtën e kontrollit për të ndaluar pirjen e duhanit. Janë disa inspektoriate të cilat kanë të drejtë që të bëjnë kontroll dhe të ndëshkojnë. Inspektoriatet janë inspektoriati shtetëror shëndetësor, që është inspektoriati jonë, organet e administratës doganore, organet tatimore, inspektorati që mbulon fushën e arsimit, inspektorati që mbulon fushën e punës, inspektorati i sigurisë ndaj zjarrit, policia e shtetit dhe policia bashkiake apo e komunës, autoriteti kombëtar i ushqimit, dhe të gjitha këto kanë të drejtën dhe të gjodës. Ne u bëjmë thirrje dhe qytetarëve dhe subjekteve, sepse gjoba janë paksa të rënda. Kërkohet pronari i një lokali apo drejtuesi i një institucioni dëshkohet me 300.000 lekë të reja. Përgjegjësi apo nëndrejtori ndëshkohet me 50.000 lekë të reja dhe duhan pirësi ndëshkohet me 5.000 lekë të reja. Këto janë gjoba të cilat nuk janë të vogla dhe mirë është që njerëzit ta kuptojnë jo vetëm dëmet që bën duhani, por dëmet që i bëjë ligjit, pse ky ligj detyrimisht do të zbatohet qeveria, kërkon me insistim zbatimi dhe çuarjen deri në fund të këtij ligji. Dhe ne si punonjës të kësaj qeverie të këtij shteti, ne do të kërkojmë
basi të bëjmë sensibilizimin e përgjithshëm, ne do të kërkojmë zbatimin një më një të këtij ligji me të gjitha format dhe deri tek ndëshkimi me gjoba. Prandaj, edhe njëherë nëpërmjet kësaj interviste, unë i bëj thirrje subjekteve, u bëj thirrje institucioneve, u bëj thirrje qytetarëve të mos pinë duhan në ambientet e mbyllura, sepse vënë në siklet vete dhe ata të cilët janë pronar të institucioneve apo të lokaleve. Ju faleminderit të gjithë. Ground level.